Krejt diaspora natën anëshim. Si të ty të bukur me mallëngjejnë. Shumë e bukur, zoti trajt. Dëgjë. Shumë shpejt Kosova mushet me diaspor. Vërshën diaspora. Syt do t'i bë katër. A more vesh, jena mega kompani. 5, 4, 3, 2. Që që? Alo, përshëndetje. Halla, halla, Alo, apo ndëgjohemi? A kom ti natën në mësim, apo? Po. Kom oktobre nesër kom një tubim zgjedhor qëtu në Schaffhausen me disa qytetarë shqiptar tonë. E, po më duhet pak internet, që më ka ditë se në më pak me zgjidh. Dëgjë. Me se merë një do të më the? O, jem kandidat për deputet. Nga cila e radhë e partisë? A ka rëndësi kjo më thënë? E, për që janë atë në tjem? E, Vetëvendosin. Pa dhe unë jam Vetëvendosje. A po, a? Pa shatë nanë dhe nga shë pa thamë, afrima jonë, a koha jonë, kena miter, ma e në men. Ndavo të koftë që ashtu është, valla. E, ti për dhe një pa, a dhe me ta propozuar një pako, super pako. Hajde, bre të lutem se s'jem ka ditë që në Nga, ne kemi pako edhe me 99 cent, edhe me 8.99, po tha me shku për mos me pas ti pik problemi, 24.99. Flaka në del, më të të gjeru, më të të shkëru, më të bashka dush, sa dush del ke pako. Ane, okej, super. Besë mu, Po, në rregull. nga, a keni me për diçka tjetër? Jo, s'kam Ti, nevojë. ti, me s'ka, me së merë me ta. Shaki, Qysh bre ti me ta, për kushet? Si janë vetë të dëshen. Na jena me krejt. Neve veç kush na gjohet. Na jena me krejt. Është koha jonë do të me shfrytëzuar rastin. 5, 4, 3, 2, 1. Po që që? Alla, Alo, përshëndetje. Alla. Alo. PTK është, ke bajme, PTK është. Vete, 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 ai PTK, vete. Më falë, a bën bre me ta bu një pyetje? Po, urdhna, A je i PDK-s? Qysh e i PDK-s, normal që jemi PDK-s. Edhe në dita, edhe na jemi, ej. So me çudi se janë nisë me kesh, thash çka ndodhi. Ja, krejt jem PDK dhe nga shë po tham. Ma si vjetën më gjithëqysh këna me marrë. Faleminderit lungo e vlla. Faleminderit. Si mund t'i ndihmojmë, ju lutem? A kom thirr natën nënës im, apo? Pa tjetër, në qendrën e thirrjeve natën anësim, o le që kam. Vim pak internet se kom vra nesër me xhiru e kom një farë tubime me disa bashkatdhetarë këtë. Bashkatdhetar, si tha dita. E, për cilin vend po të me shku? Në Stuttgart. Në Stuttgart, në Gjermani. Apo më ganë mu diçka? Apo më beson si bashkëpartijak? Po më në veç fal. Shka me pakën 24.99. Nga mu? Qa ka në pako? O vallaj për 30 ditë e ki 20 GB, o flaka me dal nuk mush me argjit. Po bën hajt dhe mashtë ata. Pashat nan. A keni nevojë për diçka tjetër? Ja, jo vetëm. Ti, besë merr me ta. Edhe me PDK, na. Jo, be kush për the? Si jena PDK? Na jena me krejt, kupta? Shumë e bukur zoti trajt. Kur i ke ba vetlat? Jo, bre, se të merë vesh ti. Apo a 5, 4, 3, 2, 1. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. LDK. Kom thirr në natën nënës im, apo? A për shë që Po. P, LDK. Shkoj, Vete, bre, pashat po. nan. E, shumë të respektum, më duhet pak internet, më duhet pak edhe një këshill për juve që ti se cilën pako ta zgjidhi. Vete, ai LDK, vete, ai LDK. Ky kolego jam po don me pyet a je i LDK-s? U jam i LDK-s, jam kandidat për deputet. O, am akademikot. Edhe na jemi frimë rogoviane. O, ma kësu zemrën. Pa që shja. Edhe nga shë pa tham. Pa shat na nëse jo si vjetë. Në më gjithë qysh kina me marra. More vesh. Sa është koha Jemi jonë. në rrugë shumë të mirë dhe fryma është ndërtu edhe po besoj shumë që kena me donë mirë. Apo me dhe të ti po të vinë një pako e sigurt për në Italinë. Ku e di ti që kam mësu në Itali? Po ma merr menja se LDK është qerdhe aty. Mirë, mund duhet pak internet, nuk ka rëndësi cilën pako. Ja, unë do të ta propozoj një pako shumë të mirë. 24.99, po të kallzoj, 30 ditë, kurrë s'un e shfrytëzon atë pako. Ki m'u knaq, jo veç në Itali, po ka dushka. A një çmimi i vëllecëm, koka? Të përshëndes dhe të urej shumë suksese. Ma së merë ma me këtë E qa kjo puna jote kështu, ti me krejt. Kjo është me krejt, me kërkan si jam ne. Unë na jena me të gjithë. Na jena mega kompani. A dini me kanë jam unë? Unë e thellë të jenë, jam me AAK-n. A kështu në shpirt që më vlen edhe që e du shumë, jam me familjen. E kam qashtu. Kur pe hajna ka një peshk në dhe. Një korr. S'ki qare. E kam shumë rejën. Ah.